Gjenden para klinikës ginekologjike të Prishtinës, ku gjëditës e djeshme, ka ndodhë një rast me rues. Një grua lehon, me iniciale DPK, ka pasur një lidhje të parakoshme, ku fëmija i saj ka lindur në muajin e 8. Si pas deklaratës së gruas, ajo ka pasur keqtrajtime, maltretime dhe një dhunë fizike, ka një dyshuar, i cili se pas raportit të policisë, është arrestuar sot, dhe në fakt, me intervistimin e prokurorit, për momentin është në mbajtje. Lajmi i mirë në këtë rast është se fëmija i pasaj lindur është gjendje të mirë shëndetësore. Ne kemi pasur sot një bisedë me drejtorin e klinikës ginekologjike, me Zef Ndrejaj, i cili përmes bisedës në telefon na ka treguar si ka shkuar gjendja ditën e djeshme. Djemë në ardhën që po u kërë, djemë në gjatë vitendit është kërë gjendja, janë një aftu me organet e bërshë, policia, janë ardhë kanë qëndru me ta, dhe isa u kërë gjendja, janë marrë me bashkë shortën, kanë marrë deklaratat, janë marrë bashkë shortën e saj, gjendja pacientit të ashtë mirë edhe shojnë, nesë ndështë të shojnë shpepë, dhe se të kërë disa në atisë shtesë. Në ankesa tash, në ankesa si u konet në mandretu, në kesë qajtu, në ato janë të gjithë me organet të rangë, ka pas pak do shajan në kokë të gjendimit, ashtu është prej, ajo se nësipin, po, është prej, dhe të shdo të analiza shtes, një kontrol, të më thamir, që zi me kokës, për që më s'ka në gjendim, ma në shka, ka që është prej, si pa vindit kokës e këto, se shajan tash në nuk e kam vizitu, nuk e janë njëtë të tanimi që e kam vizitu, apë e në shpesë që ka qenë kokë edhe dhimbi kokë. Ashtë janë morë konët kompetente ma shumë të këtët policia, këto me deklarata, me ato, mujnë të tëtë ka qenë, mujnë të tëtë. Rastet të tila në rikujtojnë se dhuna në familje është një problem shumë i madhë në vendin tonë. E rikujtojmë se para pak ditësh e patëm rast në Liridona Ademaj, e cila dyshohet të jetë vrarë nga vetë bashkëshorti i saj.